Përshëndetje shikues të nderuar. Siç dihet, në Gjermani krahas shumë të huajve jetojnë e punojnë rreth 500.000 shqiptar. Pandemia nga virusi korona krahas shumë vendeve të botës ka goditur edhe Gjermaninë. Sipas të dhënave aktuale, në Gjermani ka rreth 129.758 persona të infektuar. Numri i përgjithshëm i të infektuarve me virusin korona në Landin e Vestfalisë Veriore të Rinit është 27.657 persona, kurse numri të vdekurve ka arritur në 708 veta. Lidhur me shërbimet që ka ofruar Konsulati i Republikës Kosovës këtu në Düsseldorf, po sjellim biseden që po bëjmë me Konsulin e Republikës Kosovës në Düsseldorf, zotri Arjan Kashtanjeva. Zotri Kashtanjeva, si qëndron çështja e infektimit të bashkëdhëtarëve këtu në Landin e Vestfalisë Rinit Veriore? Faleminderit mas pari për intervistën, për kohën dhe për interesimin të lidhur me shëndetin e bashkëdhëtarëve tanë. Ne, si Konsulate Përgjithshme Republikës së Kosovës në Düsseldorf, por në bashkëpunim edhe me misione tjera, me poste tjera konsulore dhe ambasadën tonë në Berlin, jemi angazhuar, jemi mobilizuar që të informohemi dhe të marrim informata sa më të sakta për shëndetin e bashkëdhëtarëve. Në mesin e të infektuarve me COVID-19, sigurisht ka edhe qytetarët tonë, ne kemi disa informata të sakta lidhur me qytetarët tonë, por shëndeti tyre është jashtë, domethënë është në trajtim dhe janë jashtë rrezikut, tretmanet vazhdojnë dhe nuk është diçka për të shqetësuar. Disa raste të cilat kanë qenë qysh në fillim, vetëm se siç e potencuat edhe jo në Republikën e Vestfalisë, numri të prekurve është më shumë se në republika tjera. Kjo për basë edhe Republika e Nordrhein-Westfalen apo Vestfalisë e Rinit Verior ka një numër më të madh të popullatës. Në nivel të Gjermanisë kemi rreth 132.000 shtetas të infektuar, ndërsa në nivelin e Gjermanisë vdekje deri më tani janë dikon rreth 3500. Ndërsa në Düsseldorf ka rreth 806 persona të infektuar me COVID-19. Vestfalia Veriore e Rinit është landi gjerman me industri të zhvilluar ku jetojnë rreth 100.000 shqiptar. Gjatë kësaj kohë ka pat edhe mysafir për vizita të ndryshme, të cilve ka mundur edhe të ketë skaduar afati i vizës së qëndrimit në Gjermani. A keni arritur të këshilloni lidhur me mundësinë e vazhdimit të leje qëndrimit? Ne kemi qenë koordinim të vazhdueshëm me institucionet përkatëse në Kosovë dhe me ambasadën në Berlin, gjithashtu në konsulata tjera, dhe siç edhe jeni të informuar përmes mediave, deri më tani ambasada në bashkëpunim me ministrinë dhe konsulatat kanë arritur të organizojnë dy fluturime për kthim të organizuar të shtetasve të Kosovës, të cilët i takojnë kategorisë së turistëve të cilët kanë qëndruar qoftë në vizitë turistike këtu në Gjermani dhe pjesën e tjetër të familjes e kanë në Kosovë. Në mesin e këtyre shtetasve, cilët janë kthy, ka pas edhe të infektuar me COVID-19, po si që dini në Kosovë janë rregullat strikte të parapara nga institucionet kompetente, Ministria e Shëndetësisë, Inspektoriati Shëndetësor dhe kështu me radhë, ku të gjithë shtetasit të cilët kthehen, duhet ju nënshtrohen në karantinës për 14 ditë dhe ne i kemi bërë thirrje edhe gjithë qytetarëve, pasi që jemi koordinuar edhe me institucionet përkatëse gjermane, ambasada jonë në momentin e shfaqjes së COVID-19 dhe pamundësisë së fluturimeve për Kosovë, është kërkuar që mos të penalizohen shtetasit kosovarë të cilët ndodhen me viza nacionale apo dhe me viza Schengen. Dhe duke ju referuar edhe kësa pyetjesuaj lidhur me ndihmën tonë, ne i kemi njoftuar qytetarët konkretisht për 8 prillit të ministrit të mbrendshëm Gjerman Seehofer, të kërkon nga autoritetet kompetente për të huaj që të gjitha qytetarët të cilët kanë qenë me viza nacionale apo viza Schengen, të ju vazhdohet afati i leje qëndrimit deri me 30 qershor, respektivisht të mos penalizohen ata marrë për bazë të atën e krijuar me COVID-19. Ne gjithsesi
në fillim kemi pajisur qytetarët tonë si pas kërkesave të tyre edhe me vërtetime për kacet, të cilat ju i kanë paracitë pranë autoriteteve gjermane, ku kemi sharuar pamundësinë që ato qytetarë të kthehen në Kosovë. Zotri Kërstanjeva, çfarë ka qenë angazhimi i konsulatit të Kosovës lidhur me organizimin e qytetarëve për kthim në vendlindje? Ne si konsulate për gjithshme i pranojmë të gjitha kërkesat e shtetasve cilët ndodhen si turist këtu dhe dëshirojnë, respektivisht kanë të drejtë të kthehen, si ne si Ministri e Punëve të Jashtme si Republikë e Kosovës kemi edhe obligime ligjore dhe kushtetuese ndaj qytetarëve. Kemi hartuar listat me të dhënat e sakta të bashkëdhëtarëve tonë, respektive shtetasve tonë, cilë dëshirojnë të kthehen, dhe ato lista janë përditësuar dhe janë dërguar ambasadës tonë në Berlin, e cila në bashkëpunim me Ministrinë e Punëve të Jashtme dhe Ministrinë e Shëndetësisë, Ministrinë e Transportit në Kosovë, kanë organizuar dhe fluturimet për qytetarët tonë. Si që potencova, deri më tani, dikon rreth 150 qytetarë janë kthyer falë këti bashkëpunimi në mënyrë të organizuar, por duhet të kjetë parasysh se kapacitetet për karantinim në Kosovë janë të limituara, andaj dhe ne jemi të varur nga hapsirat respektive nga leja e cila neve në ipët si nga Kosova për arsye se mundësit në Kosovë që shtetasit të karantinohet janë të limituar. Zotri Kërstanjeva, stafi diplomatik i konsulatit në Düsseldorf jemi njoftuar se ka ofruar shërbime online. Në raset veçanta, a mund të ofruar shërbime konsulare diplomatike edhe në zyrë? Ne i rekomandojmë qytetarët kryesisht për shërbimet cilat ato duhet t'i marrin pa tjetër. Ne dim se gjithë qytetarët, respektivisht pajisja me dokumentacion, është një shërbim i domosdoshëm apo urgent. Tek ne vinë vetëm ato qytetarët cilët kanë nevojë për dokumentacion. Dhe ne kemi rekomandu qytetarët që në rast të tërheqjeve të dokumentacionit ta bëjnë ato përmes një krese, përmes e-mailit dhe ne jav kemi dërguar përmes postës. Gjithashtu pajisja me dokumentacione të tjera të gjendje civile apo vërtetime të ndryshme është bërë gjitha në përmes ofertë të shërbimeve nga distanca. Ne jemi në kontakt të vazhdueshëm me qytetarët dhe mundohemi të identifikojmë rastet të cilat janë më emergjente dhe t'ju rekomandojmë që nëse ka mundësi ato shërbime t'i kryjnë pa qenë prezent, po në të kundërtën, si që jeni edhe ju të njoftuar, edhe autoritetet gjermane i kanë ndërprerë komunikimin, respektivisht punën me palë, dhe në rastet caktuar nëse një shtetas joni ka nevojë për një vazhdim të një leje qëndrimi apo një dokumentacioni të tillë, ka mirë kuptim edhe nga autoritetet gjermane, por ne mundohemi të jemi sa më të kujdesshëm dhe të zbatojmë rekomandimet të cilat i kemi marrë nga hierarkia jonë institucionale, respektivisht nga Ministria e Punëve të Jashtme, që vetëm në rastet emergjente të punoj me palë dhe jo në rastet e tjera të cilat janë të zakonshme. Zotri Kërstanjeva, bashkëdhëtarët kanë raste edhe të vdekjes së personave familjarë. Çfarë është ndihma e konsulatit për përcjelljen e arkivoleve dhe familjarëve të tyre për Kosovë? Deri më tani kemi pas disa raste ku jemi angazhuar, respektivisht kemi mundësuar që të bëhet transporti kufomave i mbetjeve mortore, respektivisht kemi bashkëpunuar edhe me ambasadat tona në vende tjera për kaqse dhe me institucionet e Kosovës, Ministrinë e Jashtme, me Ministrinë e Punëve të Brendshme, Ministrinë e Shëndetësisë, dhe është mundësuar që të bëhet transporti i kufomave, respektivisht që ceremonia e varrimeve të mbahet në Kosovë sipas vendimeve të nxjerrat nga qeveria e Kosovës. Në rastet e tilla duhet edhe një leje veçante autoriteteve për shkak se edhe familjarët e cilët shkojnë në ceremonitë e varrimit duhet të përmbahen rregullave të cilat janë strikte të përcaktuara nga Ministria e Shëndetësisë dhe duhet të vetë izolohen për 14 ditë. Ne kemi pas disa rastet e tila dhe shfrytëzoj rastin të falenderoj edhe kolegët nga ambasadat e tjera, qoftë në Austri, në Sloveni, Kroaci, në zyrën tonë ndërlidhëse në Beograd dhe gjithsesi edhe bazën tonë, Ministrinë e Punëve të Jashtme, Departamentin për çështje konsullore, të cilët po bën një punë të mrekullueshme. Ne gjithashtu si konsulat jemi në kontakt të vazhdueshëm edhe me afarestet, me diasporën tonë, me shoqatat, ku interesohemi për shëndetin e tyre.
planet dhe projekte tona cilat kanë qenë të para para për këtë kohë, do të shtyhen për një afat tjetër të pacaktum derisa të kemi një qetësim të situatës dhe bashkëpunimi jonë respektivisht qasja jonë pozitive ndaj diasporës që kemi pasur do të vazhdoj dhe jemi në vëzhgim të situatës lidhur me vendimet cilat mirën këtë rast nga qeveria e Kosovës, po edhe nga qeveria Gjermane pasi ne veprojmë në Gjermani këtu. Zotri Kashtanjeva, ka disa muaj që është hapur konsulati i përgjithshëm i Republikës Kosovës këtu në Düsseldorf. Si po i arrini të përmbushni kërkesat e shumta të bashkëqytetarëve gjatë kësaj kohë? Ne kemi një rreth jashtëzakonisht të gjerë konsullor dhe kemi renditmi në mesin e konsullatave të para cila ofron shërbime për nga numri. Gjithashtu ne jemi munduar të ofrojmë shërbime së më cilësore. Ja kemi arritur këtë, fal angazhimit të kolegëve, fal bashkëpunimit që kemi edhe me departamentet përkatëse në Ministrisë Punëve të Jashtme dhe Ministrisë Punëve të Brendshme. Ne jemi në drejtim të duhur që gjitha shërbimet cilat ofrohen, respektivisht nga një komunë t'i ofrojmë edhe ne, qytetarët deri me tani kanë qenë të kënaqur, jemi në kapacitetet plota në momentin që më thonë kemi dritën e gjelbër nga qytetet përkatëse se mund të fillohet përsëri, ne do të angazhohemi edhe gjithë këtë kohën të cilin ne kemi humbur për shkak të themi kështu kushtimisht humbur, nuk kemi mujtë të ofrojmë shërbime, do të mundohemi ta kompenzojmë dhe do të jemi në shërbim të qytetarëve për t'i plotësuar të gjitha nevojat. E dim se është një rrethon e jashtëzakonshme, e dim se kjo pauzë neve do të na krijojë pak edhe të llovi, por kam besim të plotë në stafin e konsulatës së përgjithshme dhe jo vetëm në Düsseldorf, por edhe në konsulatave tjera, janë një staf i përgatitur, jemi një staf multifunksional dhe besoj që do t'ja dalim t'i kryjmë gjitha shërbimet dhe do t'jemi në shërbim të qytetarëve dhe shtetasve tonë.